ndodhë vrekullia, shqiptari ishte duke u mbytur në La Manç me gomone drejt anglisht, vëllai telefonon Shtetet e Bashkuara për ndihmë. Shqiptari arriti të kontraktonte me rojën bregdetare franceze, vëllai i tij bashkë me të tjerë në varg u shpëtuan, por të tjerë edhe janë mbytur. Një ngjarje pasakone në fund e lumtur, një telefonat në Dover, Delaware, habiti jo pak punonjësin e ndihmës së shpejt, një telefonues nga Shqipëria duke menduar se po kontaktonte me punonjësit e policisë në Dover të Anglisë, gabimisht kishte marrë atë të SBA-s duke kërkuar ndihmë pasi vëllai i tij pofundose në La Manç. Ngjarja mësohet se ka ndodhur muajin e kaluar, me 27 gusht, telefonuesi kishte kryer një kërkim në internet për departamentin e policisë të Doverit, dhe rezultati i parë i kërkimit ishte Doveri në Delaware. Ai mendoi se po telefononte Dover në Angli, por ishte lidhur me agjencinë tonë këtu në SBA. Shtuan ata pas kësaj telefonate brenda 4 minutash agjencia ndërkombëtare e njoftuan. Në së fundi shqiptari arriti të kontaktonte me rojën bregdetare franceze dhe vëllai i tij bashkë me të tjerët në varg u shpëtuan.